Për dalim për vitit të kaluar, këtë vit, ITTF kishte përkroje të modhe nga shoqata STIC. Drejtoresha e STIC, Vjollca Çavolli, u shpreh se kjo shoqatë është përkujdesur që si vjet të bëjë mobilizimin e kompanive pjesëmarrëse në Panajer. Ne si shoqatë kemi marrë pjesë edhe vitin e kaluar në Panajerin e ITTF-it, ndërsa këtë vit e kemi bërë këto si bashkë organizator me CEON, dhe ndikimi jon, apo me thonë pjesa jon e punës ka qenë mi mobilizu kompanitë antare tona për rëndësin e Panajerit dhe me iftua ta. Këtë vit, risi ishte edhe organizimi konferencave paralele me ekspozimin e produkteve nga kompanit pjesëmarrëse. Dhe për këtë, Zonja Çavolli u shpreh se ka pasur një interesim të madh si nga kompanit pjesëmarrëse, ashtu edhe nga vizitorët e Panajerit. Për risi për si vjet ka qenë një dhomë e konferencave apo dhomë e prezentime, ku kompanit pjesëmarrëse në këtë panajer kanë pas rastin që t'i prezentonin produktet e tyre të risit në këtë sferën e teknologjisë informacionit dhe komunikimit. Si pasoj, organizimi panajerit ishte në nivel të duhur, dhe se edicioni 7 me radhë mund të cilësohet i suksesshëm. Si gjithmonë ka hapësirë për më tepër, por kjo që kemi sot është kjo, dhe mendoj se kemi marrë disa mësime nga ky panajer për të korrigjuar ato gabime që i kemi pasur për herat të ardhshme. STIC u themelua në vitin 2008 dhe deri më tani ka 69 anëtarë.